Prokuroria e Shkodrës vjen hetimet për ngjarjen e rënd ku humbi jetën duke u mbytur në lumin Bun, nëna Alma Arazi bashkë me tre fëmijët e saj të mitur. Këtë të njëjtë e pranuru së re në Bun u gjet një kukull, e cila dyshohet se i përket njërës prej vajzave të Alma Arazit. Kukulla u sekuestrua nga grupi hetimor për t'u nënshtruar ekspertizës, e cila do të vërtetojë nëse i përket apo jo vajzave të 39 vjeçares. Me gjetjen e kukullës, grupi hetimor ka ngritur një pistë të re ku dyshohet se Alma Arazi nuk është vetë hedhur nga ora, por është futur më këmbë bashkë me tre të miturit prej nga ku u mbytën. Ngjarja e rënë ndodhi fundjavën e shkuar ku 39 vjeçare Alma Arazi humbi gjurmët së bashku me tre fëmijët e saj dhe më pas i shoqi Erdgys Arazi denoncoi zhdukjen e tyre. Gjatë peshkimit në Bun, një nga peshkatarët e zonës gjeti trupin e vajzës së madhe të familjes Arazi, duke ngritur dyshimet e menjëhershme se dhe nëna bashkë me motrën dhe vëllain e saj mund të ishin mbytur. Operacioni i kërkimit të trupave të tyre zgjati disa ditë, ndërsa bashkëshorti Alma Arazit, Erdgys Arazi, ndodhet në burg me akuzën e dhunës në familje dhe shkaktimit të vetvrasjes.